Kryetari i kuvendit të Macedonisë Veriut, Talat Gjaferi, dje është shtruar në spital në klinikën infektive për shkak të pneumonisë. Nga BDI i, kanë thënë se a është shtruar në spital për shkak të një kontroli sistematik dhe se në testimin për COVID-19 ka rezultuar negativ. Si pas një uftimeve të sot, me a vazhdojnë të jetë në spital kurse i gjëndja e ti shëndetësore është e mirë. Talat Gjaferi, i cili si pas kushtetutës duhet të thirë seancën ansën konstituive të përbërje sëre parlamentare, mos voni deri më 4 gusht. Para të sako është kishtë e deklaruar se do të testohet para mbajtje së seancës dhe se do të propozoj që edhe deputet të tjerë të bëjnë të njëjtën gjë nëse Talat Gjaferi nuk ka mundësi ta konvokoj seancën konstituive, si pas ligjeve dhe kushtetutës, parashiet që këtë ta bëj deputeti mëj moshuar në përbërjen e re parlamentare. Në këtë rast, ta i është Ali Ahmeti, kreu i BDI-së. Ndryshe para disa ditësh, Ministri i Arsimit Arbër Ademi dhe AI i Ekonomis Kreshtin Bekteshi për mes Facebookut njoftuan se janë pozitiv me Covid-19.